Të dashur ndjekës, sot për ju do gatuj një kim Tirone, po këta e bëjnë shumicat katunet e Tironës dhe unë prej aty në e kam su. Ato e qajnë, e bëjnë edhe me saq, ka qenë shumë e mirë, po dhe unë i përshtatem që përdoru tavën e Baltës, që e kam originalet vjetër. Dhe ta mam për fillimin e verës, është një gatim shumë i shishëm dhe pa shpenzime. E disim duket mu kjo, si tavë, si kur gatun tavë me speca e me domate, po dominon gjithmonë haxhët. Unë kam morë dy speca të mdhej, një të kuq një jeshil, s'keni të kuqin jeshilin, s'keni jeshilin të kuqin, nuk ka problem, vetëm të vjera spec. Kam morë vojin, që duhet pa tjetër, fillimun e kam hapë. Për momentin, dubullafe e të ngrofë edhe fterja, do t'i hu speca që të marri pak aromë të mirë speci, duhet pa tjetër ta ka vërdisës pak, avash avash, edhe me ato i nyrën që ngell që marinon edhe qepon edhe domater. Do dali një tav e përkryme që do t'a hash edhe dy dit, po do bohet edhe me pak i dorë oris, shumë pak, thashti unë grofë edhe voj, kur bona unë muhabetin dhe t'ilova recetën, i hudhë specat, i kam pre për së gjati, dy loj, mund t'i hudhin dhe pak pikante, po me thonë drejtën doja qoj dhe motrës time, kam pak pa qefa e 80 vjeç, nuk i pranomo as piperin, as specin e kuq, do gjosh me mosh, edhe ato do t'ja hudh vetë në pjatën time, se ta shive po e boj dhe për atë, edhe për vetën time, edhe do i herë vetëm spec të kuq tomël. Që mos jetë pikant. Do t'i hudhi pikë kryp. Do t'a ullë, do t'i bëj pak me flak të avashët, që të bëhet më i shishëm, të bjerë në vetë vete, dhe jo të mori ngjyrë. Te kjo recetë unë kam përdorë për 4-5 persona, thashë që më shumë do i shpëndaj, njerëzve të mi e pëlqejnë, janë gatimet hershme dhe ne moshat e vjetra i pëlqejnë, po dhe rinia, është plot me shije, për këtë loj gatimi do ngelen të knaqor. 400 gram qep, qepa duhet pak me shumicë, t'i api omëlsin, edhe 2-3 domote mesatare pa lëkur, të pjekme sigurisht. Speci duhet jetë pak tulls, se unë dy copë dora nuk du me mund me shumë speca, të ketë vetëm shije dhe të bjerë speci aq sa duhet në gojë, s'du t'i të proj me shumicë, gjithë skile e këshu, jo, qepën po dhe domaten i du më me shumicë. Plaka duhet jetë mesatare, ju thash, speci duhet ngele tullës, të zbutet, të verdhet pak, po jo të marrë ngjyrë. Unë i ftilloj me detaje, mas e bojnë me bezdisur, po që të dali gjela perfekte, duhet jenë dhe pak shillat e mija, që të ndikoj dhe në gatimin të ujë. I vej pak kapakun, që t'i vrasi dhe pak avullë. Shof, mos më rëmen shpejta. Tashti i largoj, se do t'i vej prap, po ju thash, sa për marinimin edhe të ynyrës, që do hudh kepa, edhe speci të bëhet më i shishëm akoma, duke i dhon një farfaqe në ftere. Do thash, duke 400 gram, kjep e that. Shumë pak kryp, pak piper, për aromë, tashi i muloj dhe të zbutet dhe kjepa avash avash. Vështoj dhe pak i njërën që të zbutet kjepa, se nuk ka asë mish asë gjo, vetëm rrët 2 filxon në 400 gram kjep të thatë me i njërë. Tashti morë dhe i hudhë. Tashti që qepa është bo transparente dhe ka marrë një ngjyrë pak të verdhë, unë do të vazhdoj
me specat. Ti ka bërë disa, pak më para, rreth 7-8 minuta. Qepa nuk kam nevoj të kavërdise, kam marrë tamam gjyrën e duhur, është zbut, ka hum edhe volumin, kam bet po thuj se gjysma e qepës që unë pregatita. Në këto qaste do t'i hedhë domatet që kam të pregatitme pa lukur dhe pa long. Gjithmonë domatja duhet gjehet pak tulse, nuk është shumë e vështirë tashi se është vakti domates. E lejmë të bidomatja të lidhet me qipën, pasaj do t'i hedh ujnë dhe një koncentratë mrena për shije, kush ka long mishi, e të vazhdoj me long mishi, po që të marim më shije, duhet pa tjetër long ujë mishit, ose në munges edhe koncentratët e bëjnë shumë të mira, po gjithmon me karar një kuadrat të vetëm. Masi e lim, duhet lëm pa tjetër 7-8 minuta dhe në 10 minuta që qepa të tretet mirë dhe do matja gjithashtu që është prej me copa dhe të bëhet një mas që tjetë dhe pak e lëngshme. Në këtë kohën do t'i hedhë ujnë në munges të lëngu të mishi që nuk e kam dhe një koncentrat bashk me këta. Për para se t'i hedhë ujnë, do t'i hudhë pak piper të zi. Thash që këdo më shumë, po kam rastin tim që kam otrën pa qef dhe nuk e duron për t'i bo qefin asaj. Unë po i hudh shumë pak, me gjitha të erzat janë bazë dëshirës, po pa tjetër që duni që pikante dhe bëjnë shumë qishme. Do t'i edhe pak spec tomël, jo djekse, po pak për ta përforcu aromën e specit, se tash i dihet që nuk ka si gjo, nuk ka shijen e dikushme. Prandaj mundohemi edhe me erzat, ti krijojmë një farë shije në gojë. Tash i hedh ujin, gjithmonë uji duhet jetë i nxehtë. Do mbulohen gjitha në sipërfaqe, do rreth dy gota me ujë, që të zinë avash-avash. Ja dhe përhapim edhe lëngun që të marri shije. Tashti do t'a ullë pak. Do t'a lej, si kur po bëjmë pilaf avash-avash. Dhe njëkosisht do t'i hedhe dhe orizin. E kam oriz dore dytë dhe mund, cilësi e dytë. Ja, rreth 2 grushta, rreth i filxhon e gjysëm do oriz, jo më shumë, deri të ketë shijen e hargjës, aty e ka, unë si hodha harrovën, do t'i hedhe dhe vegetin, në valë që t'i japi shije, gjeni një veget të mirë, themun, unë vetëm një loj, nuk du t'a jap me emër, po grek është, është pak i shtrenjtë, po është shumë i shijshëm. Tashti e lejmë të zi avash-avash, deri sa të mpikset. Që? Ashti kima është bo si që duhet. Unë do të ashtroj në një tavë prej dheu, po këtu ku jam do të lejë, sërse do të afus në furë, nuk ka nevoj.
se është pregatit ashtu si që duhet, po për t'i dhënë akoma më shije, do t'a fusë të këtava tjetër prej dheu. Ja, ku e zbrasë këtu, kjo jep shumë shije. Dihet që tavat e baltës kanë një shije të përkryme, për gatime të hershme. Edhe sy u e ha dhe goja një kosisht. Sëse do t'a lej shumë, rreth 7-8 minuta, dhe në 10 minuta, me sy unë tim, që të mpikset dhe pak, edhe është hazër. Për mu dreka është gati, tava është bo si që duhet, nuk duhet të lonë të thahet shumë, ajo do në pikset që ka orizin, edhe nuk duhet jetë, duhet të hajet edhe me lukë, se është një gatim veror, edhe shumë i kanë qëmë, na bëftë mirë dhe ne.